Çfarë nuk duhet dali muslimani, së duhet amenoj, një njëri që beson Zot, dali për para Zotit pa u falë. Thot për Firdeusin, kur thot që flet për gjenetin Firdeus me i larti, ka deflehal muminu në ledhine hum fi salatim khashi un. Kanë shpëtu besimtarët në botën tjetër, ato cilët, kriteri parë për çkun Firdeusin në më të lartin, ato cilët janë të kujdesshëm kur falen. Në fund të tregon disa kritere dhe thot, pra përmend, e fillon me faljen, e mbyll me faljen, thot ato që e ruin namazin e tyre. Vla dhe motër e nderuar që e në gjami. Më zdëgjo pra Allah jashtë. Jo, s'kam ko. Jo, është e vështirë. Se 8 orë puni bon fix. I ndeshje futboli, i shef dhe nxemjen para. Gratë i erë mos thoi fare s'kam ko se nuk len telenovel papa. Gjithë e dim. Nga hyremi, se që është një elifi që qargullon sot, gjitha. Kur maron ajo, thënë kote pam se u më mkohan, po e pan, sa fillon tjetra, prapa ty i kem, se e mu femrë, me shkuj përshovin të novela më shumë se femrë më duket këtë kohë. Por, mos thuj s'kam kohë, së është gjinaf, sepse gjitha i shikon për namaz nuk gje kohë, hasha lillah. Që ofse do me shku avër Zotit gjithësis dhe fiton gjenetin Firdeus, do dhe disa kriterit tjera, namazi është baza. Profeti ka thonë, kush falet dhe i run faljet? Kanët lëhu, të gjohet, kanët lëhu nuran, u burhanën, u në gjatën jo me lëkijanë. Kush vje dhe i ka falë 5 vaktet, për i ka falë. Kuptohet, njerëz jemi, por përgjithsisht ka qenë i regullë. Kush vjen me falje, në ditë ka 3 gjërat mrekullueshme, vjen me dritë, me argument dhe shpëton. Kush thot i len faljet, nuk e respekton Zotin, se falenderon duke ju falë, s'ka as dritë, as argument dhe nuk shpëton.